Për klubin e futbolit Llapi, që kemi me po, që është një nga krenaritë e qytetit. Po, fillimisht, ajo që ka thënë para falësit këtu në studio, nuk shëndron as pak, sa i përket arsimit. As idejnë matë vogur nuk e kanë as LVV, as LDK, se si bëhet ngritja e cilësis në arsim. Fokusi jonë si PDK është ngritja e cilësis në arsim, sepse temeli i një shteti është arsimimi i të rinjëve. Këta as idejnë nuk kanë për 20 vjetë. Edhe kryetari që kë e mbështet, Shpejti Mbulliqi, ka qenë drejtëri DK-s, edhe kjo zonja, zonja u Shramfalë, që vjen nga rallët e LDK-s, kanë qenë në pushtet çdo herë. Këta as idejnë matë vëgrë nuk e kanë se si bëhet ngritja e cilësis. Te këta prioritet ka qenë punësimi i militantëve të tyre. Një pjesë e madhe e mësimdhënësve, që kanë menduar ndryshe, ata çdo herë kanë qenë të shtypën edhe asnjëherë nuk ju është dhënë mundësia që të ngritë në karrierë. Asnjëherë, edhe së dhe kësoj dite. Ndërsa sa i përket numrit të punëtorëve, është mirë me mujtë gjithë llapianët nga mosha 18 vjeçare me i futë në punë, por jo vend e pa vend, siç po bën tani lëvizja vetëbedosëve, i ka stërmbu shkollat me mësimdhënës, duke i ndonë me kalletore, me gjashtore, me bo kontrata me orë zgjedhore, mandej punëtorë që kanë të drejtë, që ja u lejon edhe ligji, që njerë duhet të thuhet fundi orëve i punëtorëve që janë mrena shkollës, pastaj të merren punëtor tjerë, nuk e respekton përveç aty këty ku ka një grosht vota, gjë që ideja për me ngritë cilësi në arsim të këta nuk ekziston fare. Shëndetësia? Shëndetësia, ne si PDK, parashohim masat të menje hershme për funksionalizimin e qendrave të mjekësisë familjare që mjeku të punoj 24 orë. E jo, si që këta kam premtua, edhe sot mjeku punon vetëm deri do ora 2:15, varësisht që janë lidhjet me këmbi bus, ndërsa qendra vaksionimit do të, edhe pse një numër i madh i qytetarëve të Llapianit fatmirësisht janë vaksinuar, por deri tani ka pas kaos edhe në qendrën e vaksionimit, edhe në qendrën e testimit, që këta asnjëherë nuk i kanë bërë publik ato. Ne do të shpërndajmë qendrat e vaksionimit në për lokalitete të ndryshme, siç është Luzhani, Karpimehi, Batllava. Okej, faleminderit. Po shkurt replikën për të kaluar te zonja Huti. Lidhje me nxënësit të shtypur, ne kemi pasur. Jo nxënësit. E thanë nxënësit të shtypur. Jo, jam mësimdhënësit. Okej, kërkoj falje. Atë lidhje me mësimdhënësit